They're stuck to Kenawi. Get the gelatinas. Josh, ili me zbutën. Tu I kum qitë 3 lukë shiqer. Gjilla. Edhe fruta si pas dëshires. Edhe long limoni, ja shtrydhe. I loj me vlojnë kadale. Unë I ku marrë për këty në këtu. Kush jetëm të në Zvicër I ka në Migros, me s'ka bufshë I ku marrë, po. 750 gram. I presim disa të zbutë gjelatina. Kush nuk ka gjelatin, mund imi qitë shvajse shtarkë një shester. Këto kom receptin për 2 torte. Qesim gelatina. I përzim së bashku. Për mes me mitë farat. Kulojnë. Ne mbulojmë me folje, lojnë anti-grater. Disa masa trashet, nuk me smenajt kështu e hullu, e këqyrni si pas kush, atëherë mundi me përdor për torta, se tash është në zis, po.
Dirsak tavuk hem cağır pirinç kremi. 200 gram. Perzina, dil bon. Baş, kek satın cevap verin. Düğer kacar için 50 gram içeceğim. Ve saşe çer nili. Kalata. Caşlı. Nenoviden 250 mililitre hopla ve 4 përfaqësues të kremit për më bu kremi më i trash. Mascarpone. E morëm të gjithë në përzim bashk.
Mascarpone-n me hopla kena bos bashku. Kërsa këto, marrë në gjysën e kremit. E përzina. Shtë ndorë në një pullën qëto. Tërsa këto këna mush oj, një picet këto, e lakni, ja hekni kremin, e terni edhe më shoni ka dole edhe rrin kremi i mirë.